¿Estás hecha, mami? ¿No que duran dos meses? Sí, po. ¿Estás hecha en filmen? Po, por ahí te estoy comprando estúpidos botones. ¿Despotones? Ok, sí, papá. ¿Me llega, no? Está dedicada a estúpido. ¿Es Photoshop? Es ngelli Photoshop, tú. ¡Ah, está! Ngelli tú que nxirë gjokës, në jashtë. Shumir, bo. Gjithë kemi gjokës të së bëjnë shumë. Qepe gojën, kaq! Qepe ti, moj, qepe ti! Po më tregu moj... Kaq, moj! Du, ata qep! S'mo flasë fare për ti! Moj, bo! Qfar emision... Qa do bësh nesër pas puna? Nesër pas puna? Po. Nesër me kisme do varë vetëm. Pse di, nuk kam në i plan pakt. Egjipti është i varëfër se ka shumë njerëz. Sa bën një shishe me ujë atje? Pse di? 30 cent? Në ashtë. 30 cent, bën këtu më rëbërë. Ose di jo shqiptarë, unë nuk e di se... 5 cent, më... Më ke këmë këshyrë, ma frekë. Vjeqarët, e këshu, e ashtu. Ti e dy fityrëshe. Po nuk e di publiku se përqarët, se qa... Amm... Po.